فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى الكعبين وامسحوا برؤوسكم. Shkronja B kanë thonë ulemaja në gjuhën arabe është harf ba zaide. Se dhja këtë në gjuhë. Harf tepër në gjuhën arabe. Po emri kur vjen mas sajna është harfur gjerë dhe e bën emri në rasën gjinore. Emri dhe mbi emri mas sajna në rasën gjinore. Dhe tash wa arju lakum nuk ka thonë Allah, po wa arju likum. Që jep me kuptue se harfën wa arju likum, atëhere pse u marrë rasën gjinore? Në qoftë se ka marrë rasën gjinore, duhet edhe kom me jo mes, jo me jo. Jo me jo. Dhe shumë nga ata të cilët merren me çështjen e larjes së kombëve, i lojnë kom pak si shkel e shkallë, se dia i ka rënë syja jo. E botën arabe në ka rënë syje. Mirë, por nuk ka qëllimi këtu me lo kom shkel e shkallë. Po qëllimi është që kur të lahen komt, ti e merr komët tu të lame dhe veshën me çorapa apo me meste, e marrën një hukum tjetër e ai është sikur se koka si jep mes. Nuk e lojnë kryet në qeshme, po çka e forkojnë, veç i dhon mes. Ajeti kuranore jep këtë. Wamsahu bi ru'usikum. Mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka sharuar wa idha tawadda'a ahadukum falyabisa khufayhi falyamsah alayhima walyusalli. Nëse dikush merr abdes, idha tawadda'a, kur të merrsh abdes, ndonjëri prej ju dhe i vesh khufayhi ato mestet, falyamsah alayhima, let jep mes aty në dyjave, për ju salli dhe të falit. Mesti është lehtësim. Specifik për specifika të këti ymeti. Këtë çështje nuk e ka pas ymetet e tjera. Për vetëm se ymeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Wala yakhlahuma idha sha'a illa bi janaba. Mos t'i dafa të ma. Për vetëm nëse bëhet gjunub. Kur t'i mas mestet, cële do nga çështje që e prishin abdesin, s'ki nevojë më me hik ato. Kur të është i lëmer abdes normal, kur vjen të mestet, ju jep mes komës si lanë kom të heq. Përveç nëse e po gjënu. I robë flet, ke pa unë dërra diqka, atëherë të detyrimisht do është me hik, mestet me mulan, se s'mulan është me do. Kështu kuptohet nga hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vazhdojna. وما فيه من إطلاق عدم التوقيت فإنه مقيد بحديث التوقيت الآتي. وأما مشروعية المسح على الجبائر فإنها ثابتة بقوله صلى الله عليه وسلم في الذي شج رأسه فغسل رأسه فمات إنما كان يكفيه أن يتيمم ويعصب على جرحه خرقة ثم يمسح عليها ويغسل سائر جسده. Kur në pejgamber na folën për mestet. Dy çështje, dy argumente për mestet. Ajeti kuranor, ajetin e abdesit dhe argument është rasa gjinore që vjen mas përfërkimit të kokës. Ulemaja kanë thonë, ky është argumenti më i fortë që Zoti ka pruar dhe ju ka thonë të gjithë gjuhëtarëve të gjuhës, mu ishe me pru një fjalit që ka të shëndur të një. Me ajetën e abdesit. Edhe gjuhësisht imposht ulemat e gjuhëve, ku Allah Gjelluala pruni me një guri të zëllë. Një e pruni për potshmërin e harful gjerrit o harful atf, dhe dë e pruni lagë shmërin e hukmit dhe lagë pamshërin e abdesit. Qysh? Në abdesë me la ftyrën, duart edhe komt. E kokën jo me la. Qysh umur këtë? B, harfë zaid. Që këtë harfë zaid dhe harfë gjerë e kanë thirë kokën prej larjes. Kurse, komë duhet me la, pa tjetër. Se lamja është të fjallë, Allah e ka thonë, faghsilu, lani. Po pse tash këtu me rasën gjinore ka ardhë, kjo rasa gjinore ka ardhë, mi u kuptu e se në qofë se i ke lani herkom dhe i ke madhë khufejhi që raptua, mjafton mesi si për kokën. Si për kokën.
Dëgjoni. Tash I kemi të bëjmë me mesin bifasha ose mi gipt. E thënë kom dorën e kom edhe apo I në gipt të në kohën I 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet, se e giptin hiç. Edhe ajo ka çare. Por derisa jam të fol për me shku me hi namaz, për me hi namaz do të më hi I pastër. E çish më hi pastër kur njëri është kërsh I thym apo I bëm varr, okay? Është me fasha. Edhe për këtë ka që zgjedhën Islam. Kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një njeri u plagos në kokë. U plagos. Gjatë luftës u plagos. Edhe kur ka marrë abdes, I ka la pjesë e gjymtyrë të trupit, si ka qenë I plagosur dhe kokën, dhe ju ka bërë infekcion dhe për shkak se u dek. Dere pse ka qit ujt u dek në kokën e tina, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndëgjuar për rastin e këtij qytetari apo si muslimani që ja thej që koka e tina ka gjakosur e plagosur dhe kur çu më marrë abdes në atë gjendje, e u helmue se u përzije njerësa, u përzije uje, flori, gjakove, varra futet helmet në trup edhe infeksionet janë të rrezikshme, edhe vdes çaj është ka shkaktor edhe vdes. Me vdekjen e tij thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna ma kana yakfi an yatayammam. I ka mjaftuar atina me marrë tejemmum, jo mulo, s'ka punë pas nevojë më. Dhe në që ka pas flak me qitë fashën dhe fashës me dhome me do të lakt. Do të njërë është I plagos, kjo është argument I pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, qofse njeriu nuk guxon pra me marrë abdes për shkaqe të plagës me tejemmum. Po nëse e ka plagën në pjesë tjera të komës apo dorës apo në gishtë diçka, e pshtjell atë dhe me qatë fash I jep tejemmum. I jep mes, I jep mes. Vazhdojmë. المادة الثانية في شروط المسح. Shurutet, kushtet e mesit. Tash do të flasim për kushtet. E ato janë disa kushte që duhet me ditë besimtari kur çysh duhet me bë mes me çorapa, çysh duhet me meste, çysh duhet me gipt, çysh duhet me fasha dhe jo më shku domethënë pa lidhje veç çysh të tek atë. Po ka kushte çysh duhet mu veprua gjatë këtyre. Pika po. يشترط في المسح على الخفين وما في معناهما ما يلي. Tash kemi të flasim vetëm për mes për komt, çorapat apo mestet. أن يلبسهما على طهارة. Mirë. E para, të veshëm ato dyja me abdes. Kushti I parë është me vesh me abdes. Qysh me abdes në sabat? Qysh merret abdesi, këna shahadetin dhe te me abdes. Dhe I marrë të dy kot. Ky është kushti I parë. Nuk bën me marrë abdes, e lën komën e djathtë të në e moth, e lën komën e majtë të në e moth. Se koma e djathtë po veshet, po mothët pa u lo, pa abdes. E kuptut? Kushti I parë me pas abdes, kamil abdesin e pas. Kur të merresh abdes, do të kry abdesin e krejt, të në mi moth mestet apo çorapat që me të cilat e ki ndërmen me edhe mes. Nuk guxon me marr abdes ose pa marr abdes me moth çorapat. Po çysh është vëni mothët mestet pa marr abdes. Po mundet me moth, mu lo koma e djathtë dhe në momenti kur e ke lo komën e djathtë, hajtë mothi. Po ti e të moth pa e plotsu abdesin. Koma e majtë nuk u lo, halo. Edhe tash pelon komën e majtë edhe moth çorapën. Çorapa apo mesi I komës së majtë është e plot. Po e djathtës është e pa plot. Çka më vepron në këtë rast? Duhet me daf edhe një herë, edhe me moth përsëri. Nëse don me pas meste, për ndryshe ti je pa meste. E nëse ke marrë abdes. Pa marrë parasysh sa minutave ke vesh, ama sa ore, me kusht I kon me abdes, nuk I ke prish abdesin hala, I ke moth çorapat apo mestet, e ki plot mestet. Tash e kuptoj. Vazhdo. أن يكون سائرين لمحل الفرض. Që ta mbulojnë pjesën e domosdoshme të farzit. Nuk guxon me kon të shkurta në çorap apo mestet të shkurta në zog. Po mi zog patjetër më kon mbulum zogu I komës. أن يكون
سميكين لا تبدو البشرة من تحتهما. Mirë. Tu jetu lezu. Pora. Pika. دعهما فإني أدخلتهما طاهرين. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I kishte marrë kus e tina, qërapët e tina, edhe shkoj dikush për njerëzve me marrë abdes, e po të marrë abdes njëri për shokëve tina, el Mughira, edhe kur e po Mughira që për I dalë qërapët e tina, I tha lej, se aty kërë me abdes, lej, mos I datë tu, vazhdo. Pika dytë, en ju kona sa të rejnin min halil fard, që jenë të mbuluara komplet koma që nuk qalohet në abdes, me kusht që të mos jenë të shkyme. Ka thonë e moja, po qofse janë të birume qërapët të qka. Ka thonë, nese është e qbirume sa moja gishtit. Ma shumë s'bën. Nëse bëhen 2 moja gishtit u krye. Nëse del gishti komplet u krye. Nuk ka meste. Ka thonë sa moja gishtit qysh, moja gishtit po nuk del gishti jashtë. Një pjesë e gishtit komës, duket. Me thonë sa lapsi. Nuk prish punë që është të shky me qaq. Ma shumë të kuzën, qëllimi është që ka ndodhë të ka shky qërapa, apo mesja, të ka gris, që e gris e lejohet më punë qikaq. Ma shumë s'lejohet. E atëherë, si të është ma shumë dohet me ditë se të ka prish mestin. E treta, en jakuna semikini, la të beddu basharatun min tahtihima. Semikini është më kontrasha. Mos më duk mishi për tyne. Mos më duk mishi komës, kur ti madhë shato, mos më duk të lokë, shkojë që në kokët të na. Mos të dollë kimet e komës jashtë. Po më kontrasha, jënë, këtu thujnë të sonë, mos më të prek ujë në komë, jo, nuk o kushtë. Se ujë është I ftëft, ujë e një njërë ftëftinë edhe me kusë është të mira. Qëllimi është me konë të trasha, të ngjiturat mirë, jetë të hodha. Në këtë pikë, disa nga ulemat të tjerë bashkohor, thonë çdo sen që është qërap edhe në qofë se duket koma është lejohet bidhon meseve. Pak shumë të prisë. Qëllimi I mesëm është të jetë e padukshme lkura e komës. A lejohet me lastik me gjitë jo, se duket koma komplet. Sa të morë lastikët në gjesëm. Që harurësi e kom? Sepse lastikun, që ose I madhëm lastikun, aja është e dëmshme e dëpishme për shëndet? Dëmshme. Nuk madhët qërapa e lastik, në të kuptim lastik, në kuptimin qeshe. Sepse është e dëmshme, I njerëzit komët. Edhe automatikisht kjo bjen poshtë. E atëherë, ka thonë, kushti I tretë është që të jenë të trasha dhe të mos duket funi qafë për funi taj, për funi se. Pika të tëmë. لا تزيد مدة المسح على اليوم والليلة للمقيم ولا على 3 أيام بلياليها للمسافر لقول علي رضي الله عنه جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 أيام ولياليهن للمسافر ويوما للمقيم. Pika porke me modh mestet dhe qërapat me abdes. Pika tjetër me mbulu pjesën e forzit komës. Jo më konë ma gjotë ose ma shkurta. Pjesa tjetër qa ke të jenë të trasha, pjesa e katërt është koha. Mesti, me qërap dhe hufeji, meste ka kohë. Por udhoni ka më pejgamberi sallallahu në 3 ditë e 3 net, 72 orë lota. Kurse por jo udhonin 24 orë. Një natë e një ditë. Kjo është një urtësi e veçantë në vejtë. Kur flasëm për këtë çështje, ulemoja I dhonë shumë një rëndësi të veçantë kësaj çështje. Janë disa mesele këtu që në një ditë. Kur fillon koha? E mesteve. Prej momentit që të mersh abdes, apo prej momentit që I ke moth mesten, apo kur
fillon mesti. Mestën numërohen prej momentit që ta prish abdes. Për shembull, në qoftë se ke marrë abdes në ora 10 paradisht. Në ora 11 i ke vesh mesit. Dhe në ora 1 e ke fol drekën 12, në ora 1 ke pas nevojë me prish abdesin dhe shku banjo. Mesit e ke pas mosën, ha? Prej kur do të më numëru tash 24 orë apo 72 orë? Prej orës 10 që ke marrë abdes? A prej orës 11 që i ke mos qëropat apo mesit? Apo prej orës 1 që i ke prish abdesin? Prej orës 1. Jo prej momentit ta kur do ta merresh, ti më ne prish abdesin në orën 1. Dhe s'ki nevojë më marrë abdes deri prej qinia, qinia është në orën 2 apo 3. Edhe nuk merr abdes deri 3. Për me folën qini. Nuk është ky treshi tash, momenti kur e ke prish abdesin. Automatikisht pe i prishës abdesin do të nevojë të merr tash 24 orë ose 72 orë për udhëtorin, mes të kije s'ki nevojë mi do të pus atë çorap tua apo mes të tua, por i lën merr abdes normal kom nuk i lën po jep mes. A e kuptuat është kjo çka? A ka nevojë me sharu dhe njëra jo? Koha mestën është me rëndësi, sepse por udhëtorin është në 3 ditë të 3 në 72 orë, për lufta. 72 orë 1 minutë prishet abdesi edhe nëse ke marrë abdes para 1 minutë, para 2 minutë. Qofse ke marrë abdes, jashtë kohës mestën nuk ki abdes. Ose je tu fal, e ke marrë në ora 1. Thash e ke prish abdesin, dhe nesër në ora 1 po don me ki halo abdes të nesër. Ke marrë abdes, edhe ke marrë abdes në ora 12:30. Po qësë e qumë me folrejken pak para 5 minutave, 5 minuta para dojë, koha i hitë drejt, 2 rëqot e ke fol, 1 orë, kam rritë, kanë zonë të hjot parë, ti duhet me prish abdesin, namazë, se tu ka prish abdesin. Prishet mesi. Se të vjetë dakikët, rakë që dakikë, prishet mesi, prishet abdesi, duhet me qumë me marë abdes të rritë, por vendasin. Në qofë se je vendas, edhe nisësh për, nuk e ke pas një të ultimi, po i ke bati si vendasi, i ke bati dykun 13 orë, 14 orë, 15 orë, i ke bati një ditë, gati. Tash, do në nisë me morë ultim, so mi nëmrute që tash, a i e 72, automatikisht që në fuqin e 72 orë, po nuk kam e ta 72 orë, po të kam e 48 orë, se gati se kodre hergjohë, ha? Ato kemë për vendas. Po tash ka pak pa përfundu mesti, ti ju nisën ultim, vazhdon mesti, edhe po dhe 2 ditë tjera. A shë kjo? Meselja? Vazhdoj pjetë. ألا يزعهما بعد المسح فلو نزعهما وجب عليه غسل رجليه وإلا بطل وضوءه. Sa interesant kjo pikë, më në me. Nuk bën mi dodhë këtë jenë këtu, nëse i dodhë, do të mi lo kontë. Po vje fjalla. Ti je me mes. Edhe i qumë mora dhe ndrejkë, na i veshë mora të kazu morën. Po në akshëm, kë harruët e që kje meste, kë harruët që kje meste, i ke do të mestet. Po jetë të mora vdes, jetë të mora vdes. Edhe i do të mestet, instinktivisht, që të mi lo kontë. Qa u bo? Kur që së bove që i lo kontë, edhe vazhdo një më thapet. Nëse si lo kontë, prishet abdesi. E kuptut? Të më thonë jetë të mora abdes, po i këtov instinktivisht pa qëllim, edhe të ashti në i halo abdesin të plëtsue. Nuk lypët do një njëtë për meste. Njëtë për bëjmë i mos qërap të për këto për më. Jo, e s'ka nevoj. Kusht, njëti ti në shka, mu vesh pastëra. E tash, i kom dofëne. Nëse i kisha dofë trupi jam ishti terën, e kom fshi abdesin, mu ka terë abdesin, të prish abdesin, qumer abdesin dhe herë. Po në qëmë se jem të mora abdes. Kom dofë njënën, kom gabue. Instinktivisht, ha të loj komën e djatë, më romen. Ja, ta shtu. Da the, me njëre loj komën, vazhdo, da tha dhe të majtë vazhdo. Edhe kështë përësot kërë kusht i 5. I kusht i 6. وأما المسح على الجبيرة فلا يشترط له تقدم طهارة ولا التوقيت بزمن محدد وإنما يشترط له أن تكون
على محل الجرح إلا بما لا بد منه للربط وألا تنزع من مكانها وألا يبرأ الجرح فإن سقطت أو برئ الجرح بطل المسح ووجب الغسل. Tash kushti i gjashtë është për mes, për fashën. 5 kushtet kanë përveç për khafejni, për kpucën apo për mestet dhe çarapat. Tash i gjashtë kushti i fashës. E keni po të na kur vrohet dikush e vrohet që të kryet, ja pëtjell kryet këtë se haxhima. E lyp nevoja, se s'di që shmja lidha. Apo vrohet që të, do të dalirë edhe shpinën është të krejt komplet. Kur të këshyrëm këtë pjesën tjetër nëna, nuk ka nevojë më lidh. Është një pjesë e vogël. Për fashën apo gipsin nuk ka kohë caktuar. As nuk ka kush që të veshën ato, po të vendos edhe të jetë me abdes pa abdes. Rruna zot mund të punë dhe i papasur gjë nuk. Edhe plagosët është i pavetdije që në spital, janë gjesin fashën, apo gipsin e unë zot, edhe është i papastër. Kur të jepet mundësia, pastron çka të mundet, atë pjesë vetë jep mes. Por duhet me rujt, mos me vendos çka nuk ka nevojë, sa të është mundësia. Përveç se është nevoja. Që ta vrosh që tu, ta gjithë në të kacorin, krejt komplet. Për çfarë arsye? Sepse e lyp nevoja, mu mburuhet, mu ta mërkry se s'mund me ta lidh ndrysh. E tash, ajo është e domosdoshme. Jo te ke vro kishtin e lidhet e i kabrylit. Kjo është e pa logjikshme. Që se ke vro kishtin do të më koni lidhur. E jo dora dhe mbrëm. Edhe vetë medicina ka po të rrugës që nuk bën sa më pak më koni mbulum. Sa më pak, sa më shumë do të vetë më rrit varë, ploka. Po për kak pa mundësisë më nejt fosha, e lidhën edhe dorën dhe që do. Tash dora nuk e vrome, po është vetë ploka, atëherë ti edhe këta masi është e domosdoshme, komplet gishtit i jep mes edhe dorës pjetrën e lanë. Me e mundur gishtin. Këtë gisht e ke vrome, që këtë gisht nuk ka nevojë mu pastruhe. Ti veç mi fash jep mes me dorë të lartë, kurse këta i pastron me dorë të lagër. I pastron, sa të kishë mundësi. Për me hik gjë në bllogën, ose me marr abdes kur ke me marr abdesin. Tanbihat, disa vrejtje. يجوز المسح على العمامة للضرورة برد أو سفر لرواية مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ في سفره فمسح بناصيته وعلى العمامة لكن مع مسح العمامة مسح بعض الناصية كما في الحديث. Tash kemë bëjnë me kapuqen, shallën, kemë bëjnë me kpucën, kemi të bëjnë me shamin e gruz. Kpuca e me hukmin e mesëve. Ushtarët e kipoj kanë toja derit, kanë ardhe të kunin. A veç mi hikë që rohë ato kpucë të tina ushtari, bon një saat, për e fjallë, vanohet shumë. Atëherë ushtari, kur t'i vesh qizmet e ushtrisë, i merë abdesin dhe i madhë dhe minë që kpucë të t'i jep mes. Po që me një qarë punë, a i merë të kpucë hinë vecej? Po, hinë vecej. Kena mësu, në ashtë në vjenë me rrë, ma bëhën të kur e delku. Delku është fërkimi. Që ose njëri u hinë me kpucën e tina në vecej, o është për sunetit, kur del për i veces, mi fërku në dhej. Mi fërku në dhej 3 herë. E mi shku. Mi rej kamta. Atëherë a i letë falet me to, po marrë parasysh ka shkel, ka shkuar. Pa e bo delkë nuk bëhan. Delkë të mund me fërku, ja bo kome qështu. Mandej, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur një nga udhëtimet e tina e ka pas kapuçin, sikur na tregon si ka të shallën, e pa të madhe, një çështë kapuçi, ka pas pejgamberi e u kon ftoft i madh. Ka një herë kur ka marrë abdes, nuk i ka hi kapuçin e tij. Po i ka dhënë me kapuç. Edhe e ka shtik gishtin vetëm e ka prej disa nga flokët. Kështu pra është me istimi kapuç që ti e kitë vendosën kryje dhe është i
shtirë me vendosë, jo si kapuçi që jep Allah e gjetë. Po janë dhe kapuçat që i kanë sudanes për shembull. I kanë rrugovsa, ke bosh 7 metra gatësh ajo. Kur të heq ato duhet me vështirë nëse cop herë, merresh me to telashe, bosh rrugovsa, zane. Atëherë çka? Ai merr atë normal, kur jep punën të kryet telashe me hi kapuçin e sale, atëherë nuk e he kapuçin hiç, shtin çka komosi rrin me mrena edhe për mi kapuçin e prek me dorë të tij të lakta. Kështu ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe kjo është la farqa baina ar-rajuli wal imra fi bab al-mas al-khufayn. Këto nuk kanë dallim pra, as burrat as gratë. Të çona çështja e çorapëve, edhe mesteve, edhe fashës, kjo vlen për të dy gjinit, mirë po edhe për gruën e cila është me shami, edhe me moravdes, o ftoftë dhe është vend publik ku s'munët mu me hik shamin, atëherë i lejohet me shamin e saj, nëse e ka vendos me avderdijeta, i jep mes shamis saj dhe ka mundet të gërsheta dhe të flokëve të saj mas shafës, i prek me gishtin treguese, gishtin e mesëm, me dy gishtet e saj. Fillojmë bëjmë kapitullin tjetër. المادة الثالثة في كيفية المسح. Kjo është mënyra që shmerët mesti. Mënyra. Që shmerët mesti, mi fasha, mi qërop dhe meste. Mësë harënja, në medhebin Hanefi, nuk kanë lejue me dhonë mes bi qëropa, përveç bi meste e në të saftjan. Nuk o kush në gjyra. 2. Medhebin mrena Hanefive, ka ikhtilaf, mos pajtim mes zonë saftin mes Muhamedit dhe Jusufit. Njoni thot bën, njoni thot nuk bën se ka thonë mësuesi kështu, thot po unë kuptoj mësuesi vet ka jep fund dekës tina. Që do më thonë është mesele ikhtilafia jo e ujdishme në mëdhebin tonë. A shumica ulemave krejt janë që lejohet me kusht me kanë qërop të trasha që kusht e ka pranu Hanefis. Por çka e kanë te kalu të tjera mëdhebe pa marrë parë se i fiqe ka në qërop, qysh do që tjetë ajo lejohet. Pak është e ronë kjo, sepse edhe qërop të grove e në qërop e emën, e kanë duket duket koma, nuk bën një gjë të tillë. Nuk bën një gjë të tillë. Edhe pse ka ulemat, sa që kanë lejuar një gjë të tillë, veç emrin qërop që ka. Mirë, tash e kem kejfijetul mesih. Qysh merret mesi? كيفية المسح على الخفين هي أن يبل يديه ثم يضع باطن كفه اليسرى تحت عقب الخف وكف اليمنى على أطراف أصابعه ثم يمر اليمنى إلى ساقه واليسرى إلى أطراف أصابعه ولو مسح أعلى الخف دون باطنه لأجزأه لقول علي رضي الله عنه لو كان الدين بالرأي لكان أسفل الخف أولى بمسح من أعلاه وأما المسح على الجبائر فإنه يبل يده ويمسح فوق الجبيرة كلها مرة واحدة. Aliu radiallahu anhu thot, sikur feja të ishte me logjik, nuk do t'i kushëmdhon mesteve për mi, po i kushëmdhon për funi. Do më thonë, mesteve jepet për mi, dora e djathtë dhe dora më e lagën. Me dorën e djathtë i bjen komës e djathtë duke i vendosur qitë pjesë të komë dorës për mi gishta, jo që kaq, po që kjo, batin që kjo, barku i dorës, brendësia dorës. Që kjo më ta prej këty shpinën e komës. E që të prej gishtave që ta komplet, qështu, dhe e rrite prej këtë komat në vjen gishtat e që kjo pjesë. Do të fillon në këtë mënyrë merret mesi, i lan dy dur edhe e vendos qështë pjesën qështu, edhe vjen deri qështu. Edhe me dorën e majt njëtën e kemi lag, e me qesëm qëtë pjesën qëtu, e qesëm gishtat e komës, i ngrehëm, deri vjen gishtat majt venin e fundit. Kjo është mes, ti ka thonë Aliu, që është e feja me logjik, i shtu miro me asë për funi, si shta për prej tokës, po pse për mi, që shtë nga ka mësu pejgamberi. E tash, pse e gjyshe tek, po Allah nuk e dim. Na e marrëm fejnë që shtë nga ka mësu pejgamberi, ka thonë, sallu, kem arajtu, më një u salli, khudhu minni menasikakum. Pejgamberi ka thonë, falë që shtë mshenjë të falë, edhe na falëm sa dhe kësaj dite që shtë ka falë pejgamberi. Edhe ka thonë me një dispozitat e shëriatit, që shtë mshenjë muë, që shtë unë në Arafat, që shtë ka bo, që shtë. Dhe feja mirë,
prej Kuranit dhe Sunetit, ne nuk kemi shpikë dhe s'mujna me shpikë kur gjë. Kurse mesni mbi fasha edhe ato logët, edhe një herë e veç. I jepët mesi dorën nëse është e lidhur në gips, komplet dorën klart, i mshon dorës edhe u krye mesi me lejen e Allahut subhanallahu. Nëse gishti është i lidhur edhe më lehtë, s'ki nevojë me fërkua që është mesin e dorës. Ka prej nga gjitha unë. Ka thonë disa nga ulamaja, ka kërku Allahu mesh fërkim. Atëherë apo me shmishtërmu qështu, apo duhet patjetër qështu mja bo. Nëse e kuptojmë fjallën mesh, nëse nisëm ka fjallën mesh fërkim, duhet më fërkuaj. Nëse fërkujnë ata, ka më dytë, ka më zëllat. Apo qëllimi është të bellim, që me i prejk në diçka nga ujtë, e jo me logë fashën. Disa e marë në ujtë, ja qesin në ujtë shura. Se qa bënë ati? Aje nuk bënë. Ose marrin edhe i logë në kejtë qarap të bënë të qëllë, apo mesën. Jo, vetëm dur, edhe nëse i shkun, edhe ma mira, që dur të lakta me prejk qarapën apo mesën. Ka që kishën për sëtë, për këtë temë, që udhët, يقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.